Në Durrës problematikat janë të mëdha, po njëra prej të cilave nuk po gjen zgjidhje me gjithë premtimet për zbatime projektesh ambicioze, është infrastruktura rrugore. Në çdo lagje të qytetit ka probleme që lidhe me mungesë të theksuar infrastrukture. Kropa në rrugë, mungesë trotuaresh, mungesë drejtimi, është kjo panorama që shfaqet në rrugët dytësore të qytetit të Durrësit. Rrugët nuk përbëjnë diferencë mes lagjeve kryesore që janë në qendër dhe ato në periferi. Rrugët e brendshme të qytetit janë mjaft problematike dhe kjo vihet re rëndom. Pamjet e marra në një ditë të zakonshme tregojnë realitetin ku jetojmë, qytetin që duham të i trashëgojmë nesër fëmijëve. Larg çdo premtimi për hapësira urbane të ndriçuara dhe lulëzuara, kjo është njëra anë e medaljes së qytetit detar e antik.